Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Sot të shënuar një tjetër rekord me shifra infektimi nga COVID-19. Janë zbuluar 19 persona të prekur, nga cilët 35 janë regjistruar në Tiranë dhe një fosh një 2 muajsh është pacienti më i vogël i shtruar në spital. 3 persona humbën jetën në një ditë. Kryeministri i Kosovës Hoti ndodhet në Tiranë, ku i paraqiti Shqipërisë kërkesën për hapjen e doganës Kosovës në Durrës, si dhe për një hidrocentral të dedikuar. Kryeministri Rama tha se të gjithë duhet jemi bashkë kundër akuzave. Arsyet e tragjedisë me vetflijimin e një nëne dhe vajzës së saj, duke refuzuar ushqimin, pritet i zbardh vajza e mbijetuar. Të afërmit e tyre tregojnë për Top Channel se për shkak të fesë që praktikonin, familja ishte mbyllur. Kryefamiljari ishte vetë vrarë shumë vite më parë. Sot të shënuar një tjetër rekord infektimesh me COVID-19. Janë zbuluar 90 persona të prekur, nga cilët 35 janë regjistruar këtu në Tiranë dhe një fosh një 2 muajsh është pacienti më i vogël i shtruar në spital. Por vazhdojnë të vinë dhe lajmet të këqija për sa u takon viktimave. 3 persona humbën jetën në një ditë. Le të ndjekim Alma Demiraj. Në pavionin infektiv, në shërbimin e pediatrisë në QSUT, po trajtohet një fosh një 2 muajshe, i cili ka rezultuar pozitiv ndaj COVID-19-s. Mendohet se ai e ka marrë nga joma, e cila gjithashtu ka rezultuar pozitiv, dhe shefja e shërbimit infektiv në pediatri, doktoresh Gjorgjina Kuli, ka garantuar se aktualisht si foshnja ashtu edhe joma janë në gjendje shëndetësore të stabilizuar. Janë në trajtim të 2 palët dhe në observim në mbikëqyrje nga mjekët pediatër në bashkëpunim me infekcionistët e të rriturve. Për momentin, deri tani që flasim, gjendja është e stabilizuar, që mbrëm të 2 nuk kanë referuar shifra të larta temperature, pra temperatura është nën kontroll, vazhdojnë marrjen e mjekimit dhe plotësimin me ekzaminimet e tjera laboratorike. Ndërkohë në shërbimin infektiv, ka çdo ditë persona të prekur nga COVID-19 dhe që kanë nevojë të shtrohen në këtë shërbim pasi manifestojnë simptoma të agravuara. Aktualisht janë 80 pacientë atje, 8 prej tyre në terapi intensive, madje një është me frymarrje të drejtuar. Po kështu gjatë 24 orëve të fundit kemi patur një numër të rritur të rasteve të reja që kanë rezultuar të prekur nga COVID-19. Janë 90 raste gjatë 24 orëve të fundit, nga të cilët 35 në Tiranë. Dhe po kështu janë 1088 persona pozitiv aktiv. Ata që dihen dhe kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, por ndërkohë ka edhe të tjerë të cilët nuk janë tamponuar dhe nuk dihet që janë prekur nga COVID-i. Fatkeqësisht, 3 raste kanë humbur jetën me COVID-19 në 24 orët e fundit. Një 57 vjeçar nga Shkodra, një rast 65 vjeçar nga Tirana dhe një 76 vjeçar nga Durrësi, me disa sëmundje bashkëshoqëruese kanë humbur jetën në spitalin infektiv, pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor. Nuk është vetëm Shqipëria ku numri të prekurve po rritet, por në të gjithë Ballkanin po ndodhe një gjë. Maqedonia e Veriut ka shifra rekord vdekjesh, ndërsa në Serbi në një ditë u infektuan 350 persona. Situatë me shtimin e shifrave është edhe në Kosovë. Koronavirusi vazhdon të përhapet në Ballkan. Bilancet e fundit sjellin shifra shqetësuese nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Bosnia Hercegovina, por edhe Serbia e Kroacia. Në Kosovë është rritur shumë numri të shtruarve në spital me koronavirus. Qendra klinika universitare njoftoi të premten se në repartet e saj janë shtruar 141 pacient të prekur nga COVID-19. Prej tyre 2 raste janë në gjendje të rëndë, duke u trajtuar me oksigjen dhe kujdes intensiv, ndërsa 4 raste janë në gjendje kritike në ventilator. Numri i përgjithshëm të infektuarve në Kosovë ka shkuar në 3064, prej të cilëve 55 kanë humbur jetën dhe 1707 janë shëruar. Në Beograd, kryebashkiaku shpalli gjendjen e emergjencës për shkak të rritjes së numrit të rasteve të reja. Tani do të ketë një kufi për sa i takon numrit personave që lejohen në ambiente të mbyllura dhe kërkohet respektimi i distancimit social, mbajtje e maskës mbrojtëse. Serbia regjistroi së fundmi rritjen më të lartë të rasteve të koronavirusit që nga prilli. 3 spitale në Beograd, pas një pauze prej vetëm një muaji, janë rikthyer sërish në spitale Covidi. Pasi kaloi valën e parë të pandemisë në fillim të majit, Serbia ka parë një rritje të rasteve të koronavirusit që shkoi nga rreth 50 infektime në ditë, që ishte një muaj më parë, në më shumë se 350 24 orë më parë. Si rezultati këtyre shifrave, Maqedonia e Veriut shqyrtoi mundësinë e mbylljes së kufinjve me Kosovën dhe Serbinë. Komisioni për sëmundjet infektive ja la në dorë qeverisë vendimin, por kryeministri teknik Oliver Spasovski tha se do të mbetet në fuqi vendimi i mëparshëm i ekzekutivit
që kufinjt të mbeten të hapur, pa kushte për hyrje dhe dalje. Në Bosnjë Hercegovinë ndërkohë janë 4788 rastet e konfirmuara të koronavirusit dhe 189 viktimat, ndërsa bilanci përëndohet edhe në Kroaci ditët e fundit, me Sloveninë që ka vendosur ta heqë fqinjen në saj nga lista e gjelbër e vendeve të sigurta. Të njëjtën u raportuan 81 raste të reja të COVID-19 në Kroaci, duke e çuar totalin në 2912 raste. U raportuan po ashtu dhe 2 viktima të reja, megjithse 110 të tilla që nga fillimi i pandemisë. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti ndodhet këtu në Tiranë dhe i paraqiti Shqipërisë kërkesën për hapjen e doganës Kosovës në Durrës si dhe për një hidrocentral të dedikuar, ndërsa kryeministri Rama tha se të gjithë duhet jemi bashkë kundër akuzave. Le të ndjekim Muhamet Veliu. Pa shtrëngimduars me kryeministrin Edi Rama për me dorën në zemër, kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti nisi vizitën zyrtare në Tiranë. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama kërkoi bashkimin e çdo zemre shqiptari përballë situatës kur janë ngritur aktakuza ndaj presidentit Thaçi dhe Kadri Veselit. Ajo fletrufe duhet përbëj një motiv shumë fort nxitës të gjithë aktorët dhe faktorët politik shqipfolës, qofshin këta në Kosovë, qofshin këta në Shqipëri, qofshin këta në Maqedoninë e Veriut, qofshin këta kudo, për të qenë të njëzëshëm në raport me domosdoshmërinë që drejtësia tjetë drejtë dhe që një proces gjyqësor i mundshëm të mos deformohet duke u transformuar në një proces pa drejtësie ndaj Kosovës, pa drejtësie ndaj luftës shqiptare, pa drejtësie ndaj autoriteteve të shtetit sovran të Kosovës. Në një kohë kur në shtator do të zhvillohet mbledhja e 2 qeverive dhe nëntor Kongresi i Autoriteteve Lokale Shqipëri-Kosovë, kryeministri Hoti kërkoi zbatimin konkret të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara nga 2 qeverit. Porti Durrësit ta kemi një pikë doganore, por tash tjetë një pikë doganore ku madhe aty në territorin e Kosovës. Ne kemi sisteme komplementare energjetike, por duhet të kujdesemi që në afat gjatë të zgjidhim këtë problem duke konsideru edhe ndërtimi një hidrocentrali në territorin e Shqipërisë për të furnizuar me energji elektrike Kosovën dhe projekti madh i lidhjes së 2 vendeve tona, 2 kryeqyteteve tona me Kurosë. Edhe një herë tjetër, kryeministri Edi Rama e quajti të nevojshëm praninë e Kosovës në tryezën e Schengenit rajonal. Nga ana tjetër, planet për ndarjen territoriale të Kosovës e quajti teori konspirative. Nëse do të ekzistonte premisa apo mundësia që një grup njerëzish me nkryje Hashim Thaçin të ishin të angazhuar për ta ndarë Kosovën në qeftas, dhe nëse do ta marrim këtë si një diçka që mund ndodhë në realitet, ku do ta çonin këta Kosovën e ndarë? Në shtëpi? Si? Do ta sillnin në kuvendin e Kosovës? Do ta sillnin në Mexhelisin ku do ta shihte gjithë populli i Kosovës dhe do duhet ta kalonin me referendum? E si do ndodhte kjo? Përfaqësuesit e opozitës së re në kuvend thonë se janë gati të heqin nga kërkesa për rritjen e pragut elektoral në zgjedhje dhe ndalimin e koalicioneve nëse socialistët pranojnë listat e hapura dhe depolitizimin e administratës zgjedhore. Por Muslim Murizi ka edhe një ide për sistemin proporcional kombëtar. Le të ndjekim bisedën që zhvilloi me deputetin Murizi, reporteri e politikës në Top Channel Elda Menga. Opozita parlamentare është e gatshme të negociojë 2 nga kërkesat e saj me kushtin që Partia Socialiste të votojë hapjen e listave dhe depolitizimin e administratës zgjedhore. Pragu është për të diskutuar, nësa Partia Socialiste do të na kërkojë që të mos ketë koalicione parazgjedhore dhe në këmbim të saj do të kemi sistem proporcional kombëtar me lista të hapura dhe administratë zgjedhore, patjetër që do të votojmë blok, edhe prishjen e koalicioneve, edhe sistemin zgjedhor të listave të hapura, pastaj kur të shkojmë kod të bëjmë administratë zgjedhore. Patjetër do votojmë. Opozita parlamentare përdori për herë të parë braktisjen e seancës plenare si formë reagimi kundër marrëveshjes së partive të mëdha për reformën zgjedhore. Muslim Murizi paralajmëron se për të shmangur rrjedhjen e votave, bojkoti do të përdoret edhe në seancën plenare të miratimit të kodit të ri elektoral. Është një arresto
që meriton arroganca atyre që mendojnë që në karriket ku janë ullur, janë pronartë atyre karrikeve. 90% është një mundësi largimi atyre që nuk janë të shqitur dhe të blerë nga këta tre, PS, PD dhe LSI, që u intereson lënia në fuqi e gjellës së PiS të 21 prillit të 2008-s. Kryeministri Edi Rama një ditë më parë i bëri thirrje dy opozitave të mos i bëjnë presion, duke i lënë hapur një shteg negociatave sa i takon hapjes së listave. Për qarkun e Fierit nuk votoi 7 ligje. Kështu që ta thoshte një njeri që e njeh artin e kompromisit politik do ta besoja. Për presion Rama mendon që me që ka 74 deputet, mundet të kalojë çdo gjë. Koha do t'rregojë që unë nuk them që bëjmë presion, por koha do t'rregojë që sa është i Zotit negocioj. Demokratëve të cilët e akuzojnë se është bërë palë me Edi Ramën për zhdukjen e koalicioneve parazgjedhore, Myslim Murizi ju kujton se janë ata të cilët kanë nënshkruar marrëveshje me Ramën për zgjedhjet dhe jo ai. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte në plazhin e Velipojës, ku tha se turizmi është në gjendje të vështirë për shkak të mungesës së turistëve. Kryedemokrati Lulzim Basha ka qenë paraditën e kësaj të premtej në Velipoj në turin e tij të takimeve me bizneset, në një kohë kur në vend ka nisur sezoni turistik. Fillimisht Basha ka shkuar në një market dhe ka pyetur pronarin e biznesit lidhur me punën dhe të ardhurat ekonomike. Kur biznesmeni ka kërkuar kryetarit të PD-s se ju duhen sa më shumë turist nga Kosova, Basha ka theksuar se politikat e qeverisë Rama janë pengesë për këtë. Ka edhe viruse tjera që duhen largu, për shembull, taksa rrugës kombit është një pengesë shtesë, sepse kushton lek. Thjesht për të ftuar nga Kosova në Shqipëri ka dy pengesat më dha. Çmimi i naftës që është më i lartë se në Kosovë, apo jo? Është dhe taksa rrugës kombit. Dhe këto janë dy çështje të cilat sot ndoshta nuk zgjidhen dot, por nesër në qeverisjen tonë do zgjidhen. 240 lek taksa që është vendosur mbi karburantin gjatë këtyre 7 viteve do hiqet, dhe taksa rrugës kombit do të hiqet, siç e kanë premtuar. Dhe kjo pa diskutim që do ta ul edhe koston për turistët nga Kosova, do bëhet mundur që më shumë qytetarë të Kosovës të drejtohen bukurive të plazheve të Velipojës, të plazheve të tjera të Shëngjinit, të plazheve të tjera të Shqipërisë, nga Velipoja deri në Dhërmi, në Saran dhe kudo tjetër. Më pas kreu i opozitës ka vijuar takimet me disa pronar biznesesh të vogla në Velipoj, ku ka ritheksuar politikat fiskale që do të ndjek Partia Demokratike kur të vinë në pushtet për taksën e shesht, si dhe duke akuzuar qeverinë Rama për dëmtim të qëllimshëm të biznesit me shembjet e lokaleve në plazh. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Arsyet e tragjedisë me vetflijimin e një nëne dhe vajzës së saj duke refuzuar ushqimin pritet i zbardh vajza tjetër e mbijetuar. Të afërmit e tyre tregojnë për Top Channel se për shkak të fesë që praktikonin, familja ishte mbyllur. Kryefamiljari ishte vetvrarë shumë vite më parë. Hetimet paraprake tregojnë për vetflijim të viktimave që dyshohet se ishin dëshmitar të Jehovait. Përfaqësuesit e Jehovait në Shqipëri e mohojnë në fakt që kjo familje të ketë qenë pjesë e tyre. Le të ndjekim Andi Borë. Kjo është dera e banesës së familjes Josifi, brenda së cilës mbrëmjen e së endës u gjetën pa jetë Xhaneta Josifi, 56 vjeç, dhe vajza e saj Anisa Josifi, 30 vjeçe. Ndërkaq vajza tjetër u dërguar në gjendje të rëndë shëndetësore në spital. Të afërm të kësaj familje, prej disa ditësh tentonin që të hynin në këtë banesë, por ka qenë e pamundur për shkak sepse Xhaneta së bashku me vajzat e saj nuk i hapnin derën. Sipas burimeve pranë mjekësisë ligjore, bëhet me dije se trupi i Anisës është gjendur gjysmë dekompozuar pasi ka ndenjur mbi 6 muaj pa jetë. Vajza dyshohet se ka humbur jetën sepse ka refuzuar ushqimin për një kohë të gjatë. Po ashtu mësohet se Xhaneta dhe vajza tjetër e saj Berta e lyenin me vaj, uthull dhe solucione të tjera me qëllim për të shmangur aromën e trupit, por duke bërë kështu një lloj mumifikimi. Qëllimi thuhet se ishte ringjallja ndërkohë nëna e saj 56 vjeçare, së bashku me të binë e dytë, për ditë të tëra ka refuzuar ushqimin dhe ujin. Kjo shkaktoi vdekjen e gruas, ndërsa 34 vjeçaria u gjet gjallë dhe ndodhet në spital për të kuruar. Shumë vite më parë, kryefamiljari kishte kryer vetvrasje ndërsa jetonin në Përmet. Më pas gruaja me 2 vajzat u zhvendosën në Tiranë. Këtë të premte, pranë banesës ku ndodhi tragjedia, ishte edhe një nga të afërmet e bashkëshortit të Xhanetës. Ajo tregoi për Top Channel zakonet e çuditshme të kësaj familje për shkak të rregullave të sektit fetar, në të cilin bënin pjesë. Sa kohë kishin që nuk komunikonte dot motra? Motra vinte ke motra. Kjo.
Gjithmonë vinte, do me thënë, po Anisën nuk e shikoja, thosh, motra, dhe për të vajtur vini. Sa ku kishte që nuk e shikon të Anisën? Po, se di, thot, kjo kishte, nuk e di saksi se sa kishte. Me çfarë arsye ju thoshin që nuk ja u lëm ta shikojnë? Çfarë thoshte? Si feja, nuk e di jashu. Për fene kishin, po se me këfe ishin, nuk e di, se ishin me Jehovajnë, se ishin me protestantët, nuk e di. Një prej komshive të familjes Osifi tregon se ato prej kohësh nuk dilnin dhe rralla hapnin derën në shtëpisë. Kam qenë unë prezent me të bashkisë kur ka prur ndihmat, mezi e hapën derën, vajza kjo që jeton sot me gjithë të jemën, tjetra nuk dilte fare, thonë që floj gjumë, me ato makinacionet e tyre nuk e tregonin. Policia në banesën e tyre gjeti edhe disa letra me përmbajtje fetare, çka e dyshime se ato ishin praktikues të Jehovajt. Por kjo organizat të premten doli me një deklarat publike duke e mohuar këtë fakt. Pjesëtarët e familjes Josifi jo vetëm nuk kanë qenë pjesëtarë të organizatës sonë, po as nuk janë shoqëruar me dëshmitarët e Jehovajt. Përpjekjet për të lidhur këtë ngjarje me çdo element tjetër të saj, me besimin e dëshmitarëve të Jehovajt, është krejtësisht e pabazë dhe madje fyese për besimin tonë. Hetimet pritet të hedhin dritë mbi këtë ngjarje dhe çelësi së vërtetës është vajza e mbijetuar. Sapo të kaloj këtë moment të vështirë, ajo do të merret në pyetje për të mësuar dhe se cili është sekti fetar që ndiqte familja dhe sa ka ndikuar ai tek vendimet ekstreme. Është një zonë e braktisur në mes të qytetit Elbasanit që është kthyer në një oazë për përdoruesit e drograve të forta. Pranish magazinave të Kurudës, çdo ditë ka përdorues dhe nga do gjen shenjat e pranisë së tyre. Le të njekim Bruna Kërçykun. Magazinat e dikurshme të Kurudhës pranë stacionit të trenit në Elbasan janë shndruar në vend të përdorimit të drogës, edhe pse në mes të qytetit në një zonë totalisht të banuar, duket se përdoruesit e drogës nuk kanë frikë nga asgjë. Ky vend jo vetëm i rrezikshëm, por edhe vatër infeksioni është bërë shqetësim për komunitetin pasi janë shtuar grabitjet në zonë. Roja i stacionit të trenit thotë se një situatë e tillë është e zakonshme. I kam përzan vetë, i kam kanë ikë se nuk lejohet, kaq. E kanë ikë. Policinë e lajmëroni? Policinë e kemi lajmëruar. I rast kam qenë turinate, ka qenë ora 1:30, kanë qenë poshtë shkollës. Ka zotni nuk lejohet, as vazhdon, ikën. Top Channel u lajmërua për këtë vend nga banorët e zonës, edhe pse në mes të ditës, grupi xhirimit gjeti përdorues brenda dhe për arsye sigurie lajmëroi policinë. Vetë banorët thonë se situata këtu është alarmante dhe asnjë mas nuk është marrë. Faktikisht ishte krejt e rastësishme, pasi njëri për këtyre tek lagja ime një ditë vodhi një kushorin time, edhe u detyruam që ta kërkojmë vetë, për gati një orë gjetëm të vend. Vendet të tilla të braktisura kthehen rëndom në vende të përdorimit të drogës dhe jo vetëm. Ato janë në mes të zonave të banuara dhe megjithatë, askush nuk e ndalon një situatë të tillë, edhe pse ndodh në mes të ditës. Ish-kryetaria e gjykatës së lartë Shpresa Beçaj u shkarkua nga vetingu. Gjyqtarja e apelit e Tiranës nuk e kaloi rrjetën e vlerësimit pasurisë dhe pastërtisë së figurës. Vetingu ka ndëshkuar gjyqtaren e apelit Shpresa Beçaj. Gjyqtarja e apelit dhe ish-kryetaria e gjykatës së lartë është shkarkuar nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit për 2 nga komponentët e pasurisë dhe pastërtisë së figurës. Shkarkimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit zonjë Shpresa Beçaj. Vendimi i arsyetuar me shkrim u njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguesve ndërkombëtar, si dhe publikohet në faqen zyrtare të komisionit në përputhje me pikën 7 të nenit 55 të ligjit 84/2016. Ndaj këtij vendimi mund të ushtrohet ankim pranë kolegjit të posaçëm të apelimit, nga subjekti i rivlerësimit dhe ose komisioneri publik. Vetë gjyqtarja e apelit nuk ishte e pranishme në seancë dhe u përfaqësua aty nga avokati Julian Mërtiri. Beçaj ka pasur mangësi në dosjen e saj pasi nuk ka dorëzuar pranë strukturave të vetingut formularët e pastërtisë së figurës, pasurisë që zotëron dhe aftësive profesionale. Në seancën dëgjimore në një korrik KPK theksoi se mosparaqitja e 3 formularëve e pengon të kryej kontrollin e Beçaj, e cila deri në 2013 ka qenë kryetare e gjykatës së lartë, por që më pas nuk u emërua nga apeli si gjyqtare e apelit. Betejë me KLD zgjati për 5 vite në vazhdim, kujtoi Shpresa Beçaj që këmbgurse me mbylljen e afatit për dorëzimin e dokumentave të vetingut në janar 2017, ajo nuk ishte ende gjyqtare në detyrë dhe pikërisht mosdorëzimi 3 formularëve të vetingut është kthyer në kalin e betejës, ndonse KPK deklaron se gjendet në pamundësi. Shpresa Beçaj bën fajtore KLD-n e atëhershme. Beçaj nga 2004 deri në 2013 ka qenë antare e gjykatës së lartë. Në 17 shkurt 2020, SIK bëri me dije se Beçaj nuk ka dorëzuar deklaratën për kontrollin e figurës. Në 24 shkurt 2020, KLQ
I ka thënë komisionit që nuk rezulton që të ishin dorëzuar formularet e kërkuar nga shpresa Beçaj. Njëkohësisht Kolegjioni njofton se kur hyri në fuqi ligji për rivlerësimin kalimtar, ajo nuk ishte në funksionin e gjyqtares. Më herët Beçaj sugjeroi që këtë vetting në këto kushte pamundësie për të realizuar nga KPK-ja t'ia kryej qeveria e gjyqësorit. Fermerët në malësitë e Qermenikës në Elbasan kërkojnë ndihmë për të luftuar sëmundjen që u ka rënë gështenjave. Kjo zonë, pjesën më të madhe të fitimeve, e nxjerr nga puna me këtë kulturë. Le të ndjekim Rudina Muçën. Ky është fillimi i madh i gështenjave në qarkun e Elbasanit. Banorët e malësisë së Qermenikës, të vetme të ardhura, i sigurojnë nga gështenja, por prej 3 vitesh prodhimi i gështenjës është ulur ndjeshëm. Kemi 30 vjeç nuk e shohim të smunja. Kjo quhet kancer, kjo gështenja. Kjo do vinë godalisht për 3-4 vjet të gështenj do ta haj. Çfarë kërkoni saktësisht? Po kërkojmë të spërkaten, na jepet dinimin për tonë pas prodhum. Dum tama në knaj këtu e kemi tama. Na kërkojmë që kjo smunje që janë shvaj kjo gështenja, po tani më shtetit të eliminohet. Insekti i gështenjës ka shqetësuar fëmijë dhe të rritur. Banorët e zonës thonë se pa gështenja nuk ka të ardhme. Për këtë arsye, ata kërkojnë ndërhyrjen e Ministrisë së Bujqësisë. Nëse nuk marrin masa sa më shpejt, familja ime nuk do ketë mundësi që të ma shkolloj. Unë jam veti 6, kam 4 fëmijë dhe burrin pa punë dhe vetë pa punë. Marrën me vetëm me të ardhmat e gështenjave. Konsumatori nuk duhet të ketë merak pasi gështenja e malësisë së madhe nuk ka kancer, por është insekti Cinepide, ai që ushqehet me lulen e saj. Profesor, jeni mësues biologjie, çfarë është insekti Cinepide? Në rastin konkret nuk kemi të bëjmë as me infekcion bakterial dhe as me infekcion korpollor, por kemi të bëjmë me një insekt kilometra. Para 15 vite është shfaqur për herë parë në Torino dhe krijoi probleme të mëdha. U prodhu në laborator një insekt me emrin Turinus dhe u shpërnda në Itali. Ky insekt në Shqipëri është i ri dhe vetë Ministria e Bujqësisë në këtë rast është gjetur përpara një sfide. Dhe ndërhyrja është pak e vështirë sepse këto preparate, këto insekte duhen vlerë dhe duhet investim i madh. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vetëm në një ditë u regjistruan 53.000 të infektuar. Të prekurit kanë shkuar në mbi 2 milion, ndërkohë që në Teksas mbajtja e maskës është e detyrueshme. Një tjetër rekord është shënuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i takon rasteve të reja ditore të koronavirusit, me plot 53.069 infektime në 24 orët e fundit, çka e çon totalin në 2.735.339 raste në të gjithë vendin. Pikërisht për të mundësuar ngadalësimin e përhapjes së virusit, zyrtarët në Miami kanë shpallur, duke filluar nga kjo mbrëmje, ndalimin e qarkullimit nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit dhe kanë revokuar hapjen e bareve dhe restoranteve. Rritja e rasteve në vend vjen në prag të 4 Korrikut, ditës së pavarësisë, ku mirë amerikan festojnë për vjetorin patriotik. Guvernatori i Teksasit, Greg Abbott, ka urdhëruar në anën tjetër qytetarët që të mbajnë maskat mbrojtëse në publik, pas rritjes së numrit të rasteve të koronavirusit në këtë shtet amerikan. Teksasi arriti një rekord të rasteve të COVID-19, pasi vetëm të mërkurën u konfirmuan më shumë se 8.000 të infektuar. Mbajtja e maskës në fytyrë do të na ndihmojë ta mbajmë Teksasin të hapur për biznes, tha Abbott, pasi njoftoi vendimin. Banorët që refuzojnë të vendosin maskën do përballen me një gjob deri në $250. Më lejoni të jemi qartë, askush nuk mund të burgoset për shkeljen e kësaj praktike, tha guvernatori. Ai paralajmëroi se disa njësi të kujdesit intensiv ishin pothuajse të mbushura me pacient. Në vendimin për mbajtjen e maskës nuk janë përfshirë fëmijët nën moshën 10 vjeç, ata që kanë një gjendje mjekësore që i pengon të mbajnë maskën, personat që janë duke ngrënë ose pirë dhe ata që bëjnë aktivitete fizike në ambiente të hapura. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë goditur më rënd nga pandemia e koronavirusit. Deri më tani janë 2.7 milion rastet të infektuarve në shkallë vendi dhe më shumë se 128.000 viktimat. Presidenti Macron ka zgjedhur kryeministrin e ri të Francës pas largimit Edouard Philippe, i cili në sondazhe ishte më popullor se vetë presidenti. Në vendin e tij është emëruar Jean Castex. Presidenti francez Emmanuel Macron emëroi të premten Jean Castex,
që ka hartuar politikat e zbutjes së masave kundër koronavirusit në vend, si kryeministër të ri të tij, në kuadër të një rifreskimi të qeverisë. Presidenti i Republikës ka emëruar Jean Casteau si kryeministër dhe ka mandatuar atë të krijojë një qeveri, tha presidenca në një deklaratë të shkurtër për shtyp. Kryeministri Eduard Philippe dhe gjithë qeveria e tij dhe ndërheqjen të premten më herët, ndërsa partia e Macron nuk arriti rezultate të kënaqshme në zgjedhjet lokale të fundjavës kaluar dhe presidenti po përgatitet të adresojë krizën ekonomike të shkaktuar nga pandemia e koronavirusit. Vëzhguesit e cilësuan një bast politik për Emmanuel Macron, zëvendësimin e Eduard Philippe, që në sondazhe ishte akoma më popullor se edhe vetë presidenti. Ata që kanë fituar lotarinë amerikane duhet të presin edhe pak përpara se të marrin kartën jeshile. Presidenti Trump e ka zgjatur deri në fund të vitit ndalimin e aplikimit për këtë dokument. Noa, një inxhiniere nga Egjipti, duhet të ndihej me fat pasi fitoi lotarinë amerikane të vizave që zgjedh rastësisht njerëz nga një grup prej më shumë se 14 milion aplikantësh për 55.000 karta jeshile që i lejon fituesit të jetojnë në Shtetet e Bashkuara. Por shpresat që ajo dhe bashkëshorti i saj të lëviznin bashkë me 2 fëmijët e tyre në New York u shuan javën e kaluar kur presidenti Donald Trump zgjati një ndalim për aplikimet e kartave jeshile të lëshuara jashtë Shteteve të Bashkuara deri në fund të vitit, përfshirë këtu dhe vizat e llotarisë së diversitetit, që janë lëshuar çdo vit, që nga viti 1990 për njerëzit nga vendet e përfaqësuara më pak në SBA, përfshirë edhe Shqipërinë. Fituesit e këtij viti mësuan për fatin e tyre rreth një vit më parë, por shumë nuk kishin përfunduar ende procesin e verifikimit të dokumentacionit kur konsulatat amerikane u mbyllën në mars për shkak të pandemisë së koronavirusit. Tani hapi i fundit i administratës për të zvogëluar emigracionin e ligjshëm ka përmbysur planet e tyre dhe shumë e shohin veten të mbërthyer në një situatë edhe më të keqe nga ajo që po përpiqeshin të i shpëtonin. Sipas rregullave të llotarisë, kartat jeshile duhet të merren deri më 30 shtator ose anullohen. Departamenti i Shtetit thotë se nuk ka përjashtime për ata që nuk e kanë marrë ende. Kjo është hera e parë që programi i vizave është ndërprer, që kur u krijua për të tërhequr emigrant nga vende të ndryshme. Avokatët e emigracionit në SBA po mendojnë të sfidojnë vendimin e presidentit Trump në gjykatë. Vetëm 13.000 nga afro 55.000 viza llotarie janë lëshuar deri më tani këtë vit. Edhe ata që e kanë marrë tashmë një vizë e kanë të vështirë të udhtojnë drejt SBA-s për shkak të kufizimeve të udhëtimit nga pandemia. Informacionit.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Informacionit.tv, të parët për shqiptarët. Edhe sot vijuan audicionet për të zgjedhur konkurrentët e edicionit të 3 të Hell's Kitchen. Shef Renato dhe produksioni kanë dëgjuar deri më tani me qindra aplikantë, ndërsa shumë të tjerë do dëgjojnë sërish. Le të ndjekim Juli Ristanin. Kush është ai mendimi që ti e ke bosht të këtij spektakli, pasi rimerrni autorsinë, që do të thotë që jeni e suksesshme? Mua më pëlqen të bëj reality. Mua më pëlqen ta shoh Renaton ai që Renato është, pra nuk duhet ta ndryshoj. Konkurrentët janë ata dhe ashtu duhet të jenë në ekran. Nga ana tjetër nuk më pëlqen të stis historitë. Më pëlqen që historitë që ndodhin aty të dalin në ekran. Pikdop nuk kam asnjë. Është një ëndër që kam dëshirë ta bëj realitet dhe kam drejtën kur mora lajmin që janë hap audicionet për Hell's Kitchen, kur më tha hajde nesër mëngjes, ta nota nga më thosi për i cifër. Je gati të bësh spektakël? Ti përgjigjesh agresivitetit të shef Renatos? Sigurisht, kok më kok. Faleminderit. Nëse dje ishim 300 aplikant, sot jemi 400 për 6 ditë, nuk është pak. Të mendosh edhe kufint janë të mbyllur, ka shumë aplikant nga Europa. Është pak herë Yuli për thënë se çfarë dua të ndryshoj, por ajo që nuk dua të ndryshoj është që Renato do të jetë agresiv. Nervi i Renatos menaxhohet vetëm përmes thyerjes së pjatave. Ka ndodhur ndonjëherë që të ka dalë situata jashtë kontrollit, duke qenë se i lë të lirë njerëzit që të shpërfaqen në program? Renato në edicionin e parë nxori një nga konkurrentët jashtë. Ai çfarë bënte Jul? Futej brenda dilte jashtë, ishte zverdhur komplet. E kuptova që ai do shkonte, do t'i gjuante shef Renatos. Në atë moment
asistentët unë lëshojmë dhe nxjerrim nga kuzhina, sepse do më vinte keq ai personazh të ikte për të arsye nga programi. Çfarë nuk ndodh në Hell's Kitchen dhe jam e sigurt që edhe ky që do të vi do të ketë surprizat e jashtëzakonshme. Ka qim.